Për gjysmon, bugjeti për medikamentet e sëmurve me kancer. Skandali është bërë publik nga avokati popullit Iglit Otozani. Gjatë një monitorimi dy vjeçar në qendrën spitalore Nën Tereza dhe në veçantë në spitalin onkologjik, institucioni i avokatit popullit ka konstatuar se 4 vitet e fundit, as gjysma e pacientve me kancer nuk mbulohen me citostatik, ilaçe specifik për kryerjen e kimioterapisë. Stafi ynë ka konstatuar që prej disa vitesh medikamentet në shërbimin e onkologjikut, pra për të smurë që vuajnë nga smundje të rënda, nuk janë të mjaftushëm. Dhe investimi shtetëror në këtë drejtim është pothuajse përgjysmuar nga 5.6 milion që ka qenë 2009, sipas dhënave që disponojnë ekspertët tan, ka zbritur në 2.7 milion dollar. Gjë që është një shifër alarmante. Dhe ndërkohë që kemi pothuajse një dyfishim të këtyre smundjeve, për arsye nga më të ndryshme që nuk mund t'i them unë si avokat, por po i di më tepër mjekët, ky shërbim, pra ky investim ka rënë. Gjatë raportit të publikuar, institucioni i avokatit të popullit ka verifikuar një sër problemesh edhe në shërbimet e tjera. Avokati i popullit Iglit Otozani deklaron se qendra spitalore universitare Nën Tereza nuk plotson kushtet dhe standardet e duhura, si në infrastrukturë, shërbimin ndaj pacientëve ashtu dhe në mbulimin e cëmurve me ilaçe. Në sistemin të shëndetësor ka probleme me standardet, me cilësinë dhe me nevojat e një shërbimi shëndetësor të përshtatshëm dhe të denjë për qytetarët shqiptarë. Kjo është një gjendje e papranueshme. Duke bërë apel për zgjidhje të kësaj situate, avokati i popullit Iglit Otozani ka rekomanduar ministrit të shëndetësisë Alim Kosova marrjen e masave urgjente për përmirësimin e kushteve në QSUT dhe plotësimin e nevojave me ilaçe, në veçantë për shërbimin onkologjik. Edhe më herët ministri i shëndetësisë Alim Kosova pas marrjes së detyrës është shprehur për rishikimin e tenderave të medikamenteve dhe zgjidhjen e këtij problemi për pacientët.